Në përfundim të Forumit të Sigurisë, ku tre gjëra u diskutuan dhe u theksuan bashkë me kongresmenët, po njëkohësisht dhe me ekipin nga Ballkani Perëndimor. Siguria ekonomike është siguri kombëtare, procesi i integrimit është siguri kombëtare, infrastruktura kritike është siguri kombëtare dhe janë të gjitha elementë të cilët fatkeqësisht Shqipëria është duke bërë hapa pas në vitet e fundit. Janë elementë të cilët kanë lidhje me sigurinë kombëtare, kanë lidhje me NATO-n dhe kanë lidhje me investimet në sektor të rëndësishëm. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që në këtë moment Shqipëria të ketë mekanizma të fortë për të kontrolluar paratë që hyjnë në ekonomi. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që ekonomia të mbështetet me investime perëndimore, por akoma më e rëndësishme është fakti që Shqipëria, anëtare e NATO-s, nuk duhet të ketë absolutisht asnjë kompromis për sigurinë kombëtare. Skandalet e fundit, të cilët e kanë lidhur sigurinë kombëtare me prekjen e të dhënave personale, përdorimin e tyre për qëllime kriminale, sigurisht që nuk i bëjnë nder Shqipërisë dhe cënojnë marrëdhënien e partneritetin e gjatë që ne kemi si një vend aleat i NATO-s. Dhe së fundmi, një thirrje nga të gjithë anëtarët e Forumit të Sigurisë për Kosovën në NATO. Kosova në NATO tashmë është një thirrje e fortë që vjen dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Kongresi.